dalin detajet e reja në lidhje me autorin e vrasjes Liridona Ademaj, Naim Murseli. Ja kur dhe sa e ka bler ai armën në të cilën është ekzekutuar Liridona Ademaj. Ditën e sotshme ja zbardhur të tjera të vërteta në lidhje me çështjen e cila ka tronditur mbar Kosovën dhe jo vetëm. Naim Murseli e ka bler armën 280 euro dhe madje para se sa ta përdorte, ai e ka arritur ta ketë në dorën e tij një javë para krimit. Dhe ka shtirë në oborrin e personit të cilin e ka bler për ta parë nëse funksiononte apo jo. Pra, Naim Murseli e ka bler armën e krimit një javë para se Liridona Ademaj të ekzekutohej. Ndërkohë, personi i intervistuar nga mediat dhe i pyetur nga policia dhe hetuesia, tregon se nuk ka lidhje fare me vrasjen e Liridona Ademaj, por ishte vetëm personi i cili kishte shitur armën një personi tjetër i cili kishte shkuar për ta bler atë. Por ai thekson dhe më herët se kjo kishte kohë që planifikohej për të bler, edhe pse në fund i erdhi koha për të ardhur edhe për të mamar armën, është shprehur ai ndër të tjera.